Qeveria e re e Maqedonisë së Veriut u miratua me 77 vota pro, 22 kundër dhe asnjë abstenim. Partitë e Frontit Evropian të drejtuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim u larguan nga seanca e parlamentit para se të votojë kabineti qeveritar. Qeveria e Maqedonisë së Veriut do të ketë 24 anëtar, përfshirë kryeministrin, 5 do të jenë zëvendës kryeministra. VMRO-ja do të drejtoj 15 ministri, koalicioni vlen 6 dhe partia SNAM 2 ministri. Përfaqësuesit e koalicionit vlen në qeveri janë Izet Mexhiti, zëvendës kryeministër dhe ministër i ambientit jetësor dhe planifikimit hapësinor, Arben Taravari, ministër i shëndetësisë, Besar Durmishi, ekonomisë dhe punës, Orhan Murtezani, ministër për integrimet europiane, Fatmir Limani, ministër për të rinë dhe demografinë dhe Arben Fetaj, ministër i qeverisjes dhe politikave të mira. Për kuptuar diçka më shumë rreth qeverisë së re, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews Furkan Saliu. Furkan, përshëndes. Përshëndetje. Të lutem, nëse do të bëjmë edhe një herë një përmbledhje të ministrive, kyçe në fakt që do drejtohen nga VMRO, DBMNE dhe 6 ministrive të tjera që do drejtohen nga shqiptarët. Cilat janë ato? Po, ministrit kyqe, të cilët kontrollojnë në fakt buxhetin e shtetit, do i takojnë VMRO dhe PMNE, si që është Ministria Financave, por e rëndësishme është Ministria Transportit dhe Lidhjeve, e cila ka të bëjmë me projektet infrastrukturore, e dini se kemi edhe koridorin të jeti, cilët duhet të përfundoj. Gjithashtu edhe në aspektin e sigurisë, Ministria Punëve të Brendshme do i takojnë VMRO dhe PMNE, se do e shohim se si do të ndërtohet ajo struktura udhëhese brenda në ministri, për shkak se e dim se në të kaluarën kjo ministri ka qenë si pikë e zezë për shqiptarët dhe e dim se shumë raste, montimet të shumë rasteve kanë filluar pikërisht në këtë ministri. Kemi pasur preskonferenca të ministrave, të cilat i kanë gjikuar të dyshuarit që në preskonferencën e parë e kështu mëtutje. Kishte dilema se a do të ketë zëvendës kryeministër të parë apo jo, post i cili si pas pohimeve publike të përfaqësuesve të vlen, duhet i takon Izet Mexhitit, mirë po, edhe kjo u sqarua në preskonferencën në para dy dite, nuk ekziston kështu post në ligjin për qeveri, por Izet Mexhiti tha se ai do të jetë zëvendës kryeministër i parë dhe kjo çështje do të rregullohet me ndryshimet në rregulloren, për qeveri. Pak a shumë, këtu janë postet kyqe nëse e marim Ministrin për punë dhe politikë sociale, atë për ekonomi ka pas disa ndryshime, e dini se do kemi Ministri për energetikë dhe Ministri ekonomisë, pa energetikën nuk e di se sa do tjetë rëndësishme. Ministria për integrime, gjithashtu do të udhëhiqen nga shqiptarë, mirë po nga ana tjetër e jeni Ministrin e punëve të jashtme, që nuk besoj që do lë hapësirë edhe në këtë aspekt. Pak a shumë, nëse i marim parasysh numrat, nuk mund të ankohemi nga pazari politikë, sepse përballë ke një parti që i ka 58 deputet, e në fund të ditës do të bëjnë edhe më shumë. Po, Furkan, me njerë pas zjedhjeve, ka gjë presidentja e Republikës e Maqedonisë, Veriut, ajo e cila ka rindezur edhe njëherë debatin për emrin. Gjatë gjithsa e periude, në fakt të shpeshta kanë qenë reagimet konkretisht nga Greqia. Ndërko, edhe për së brëndshmi në Maqedoninë e Veriut, duket se po glonë sërish këtë debat. Kryeministri Mickovski duket se ka folur edhe njëherë për marveshjen e Prespës, a i madje i ka sulmuar, le themi, verbalisht gjitha ta që kanë qenë pjesë e saj, por e ka cilësuar gjithashtu edhe termin veri si një turp të madhë. Të lutem, më bëj një përmbledhje të reagimeve të fundit nga ana e Greqisë, por gjithashtu edhe nga ana e politikanëve në Maqedoninë e Veriut në lidhje me debatin i cili duket se është kthyer për çështjen e emrit. Po, kjo tem uridez, ashtu ta përdori termin e njëjtë, pas një forumi ndërkombëtar, ku ishte pjesë ish-kryeministri Zoran Zaev dhe ish-kryeministri grek Alexis Tsipras, i cili deklaroi se nëse nuk do të ishte kjo marrëveshje, ndoshta Greqia do të detyrohej që ta pranojë emrin kushtetues të vendit. Ajo intervistu përcjell në mediat tona e kulminoi mbrëmë në kuvent, ku kryeministri tani më tha se është i detyruar që ta përdor atë term poshtrues për shkak se qeverit para prake e kanë votuar. Ai përdori termin Maqedonia e Veriut gjatë
betimit të ti, mirë po, gjatë fjalimeve në kuvend, drejtohej me Republika e Maqedonisë. Besoj që kjo kishte edhe kamera nga Greqia që e pristin atë momentin e betimit, se a du të thot e veriut, e tha, mirë po, gjatë fjalimeve e përdori emrin e vjetër. Ky do jetë debat që do të vazhdoj, për shkak se gjatë fjalimit të ti Mickovski sulmoj edhe marveshën me Bugarin, për cilën tha se deri sa ajo është kryeministër, kjo marveshën nuk do të kaloj dhe nuk do të bëhen ndryshimet kushtetuese. Po kthehemi në vitin 2008, kur njësoj ishmi shumë afër antarësimit në NATO dhe Gruevski nuk pranoj që të ndryshohet emrin, e më pasoj ajo periudhë regjimit të erët. Nuk dëshiron askush në Maqedoni që të kthehemi në atë kohë, mirë po paralajmërimet nuk jam premtues, edhe pse kryeministri tha se betimi do t'a bëj me atë termin, Maqedonia e Veriut, deklaratat e ti më pas nuk është që premtoj shumë. Sot ishte dita e pare ti si kryeministër, mori mandatet dhe me njëherë ishte në vënje në gurthemelit të një sale sporti në këtu në Shtip, që i bje se dërgon mesaj se për të do tjetë prioritet zhvillimi i brendshëm ekonomik, si që ka thënë edhe vetë aji, mirë po se di se sa është kjo e mundur nëse prej fqinjeve për rreth krijojmë armiq. Dakord, po a do të nisë le themi funksionimin e mekanizmave kjo qeveri e re në Maqedoninë e Veriut për të u rikthyer edhe një herë pas ashtu siç e the edhe ti, pse jo, për të ngulur këmbë edhe për të pasur thjesht emrin Maqedoni. Pra, a janë le themi shenjat se do të ecet në këtë linjë? Po praktikisht nuk është e mundur, nuk i kanë numrat me balenter votimin e dyfisht edhe Maqedonia, nëse kthehet në realitet edhe Mickovski edhe Vëmërodoponia, do e kuptoj se është vetëm një vend i vogël që është pjesë e Ballkanit. Por në funksion të ruajtjes së votave, dini se pas një viti do kemi zgjedhje lokale, në funksion të ruajtjes së votave, besoj që do ketë deklarata të këtij tipi, por jo hapa konkret. Për shkak se dhe sulmët nga LSDM-ja janë pikërisht në këtë drejtim. E keni gënjur popullin Maqedonas se do ta ktheni emrin e vjetër, urdhëroni tani bëheni. Për shkak se kjo qeveri do arri, besoj që do arri deri në atë 10-qin e famshëm, do t'i ketë 2/3, sepse ka informata se ka levizje mes deputetve që janë pjesë e frontit evropian, por edhe të LSDM-së që shfaqin interes që të bëhen pjesë të shumicës, se atëherë do e shohim fytyrën e vërtet, ndoshta të vëmëro dhe pëmënej, se dini Ballkan është, nëse i jep një fuqi absolute një partije politike, do t'i prit një pasoj, dhe ne këtu në Maqedoni di më së miri, nuk është hera e parë që një parti ka 58-60 e më shumë vota. Na ka ndodhë dhe me Gruevskin, e dini se ku përfunduam me 27 prill, ku qytetarët u futëm në kuvend, përfunduam me protesta 2-3 muaj dhe me prokurisë speciale. Kështu që nga këto rrethana, nëse i analizoni situatën politike e Maqedoninë, nuk është që na pret një mandat i qetë me Vëmëro dhe Pëmënejnë, por edhe zgjedhjet lokale që po vinë e vështërsojnë gjendjen. Janë zgjedhjet lokale, me se duket ka nisur tashmë fushata, prandaj edhe rinë dizet edhe vjen të ushqeje debati për çështjen e emrit. Furkan, falenderoj shumë për këtë lidhje drejt për drejt. Uroj punë të mbarë. Faleminderit.